Dhe këtu nëse mund të shtoj diçka shumë të shkurt para se të kalojmë në pyetje tjera. Kur e përmendim termin skleroz, mund të ngjall një pjesë shumë të madhe të popullatës si ide harresa. Kështu që këtu duhet ta bëjmë një diferencim që në start që nuk jemi duke fol për harresën, pra harresën e përmenda pak më herët në kuadër të sëmundjes së Alzheimerit ose në kuadër të demencave. Skleroza është një term që e kemi trashëguar nga dekadat e mëhershme, nga sistemi ynë shëndetësor, që njerëz që kanë harru ose personat që kanë vujt nga demenca ose nga sëmundja e Alzheimerit janë emërtu se të kenë sklerozë. Por në këtë rast, kur flasim për sklerozë multiple, kjo është përkundrazi një sëmundje e moshave të reja, një sëmundje e cila nuk ka të bëjë me prekjen e sistemit intelektual, kognitiv, të orientimit, të komunikimit, por që manifestohet më shumë me probleme fizike. Natyrisht e psikologjike. Sikur nëse mundohemi me përshtatë, siç e tha dhe me gjuhën e popullit, harrezat ndodhin ndoshta te muskujt dhe nervat e trupit ton për me funksionu si duhet. Nëse dojmë pak m'ja u shpjegu ma kuptueshëm, sidomos me gjithë se ndodh te moshat e reja si problematik.